Në një ceremoni për zbulimin e portreteve zyrtare të Barack dhe Michelle Obamas në shtëpinë e Bardhë, presidenti Biden e quajti ish-presidentin një nga presidentët më me ndikim në historinë e vendit. Së bashku me një nga zonjat e para më me ndikim, ti e di Michelle, ai e di të gjithë e dim, nuk mund ta bënte këtë pa ty. Zoti Obama u përgjigj në të njëjtën mënyrë duke thënë se është fati i mirë i Amerikës që ka Joe Bidenin si president, duke falendëruar atë për mirësjelljen dhe forcën e tij. Do shtami të gjitha falbesimit tuaj në demokracinë tonë dhe popullin amerikan, vendi është më mirë se kur ju morët detyrën, dhe ne të gjithë duhet të jemi thellësisht mirënjohës për këtë. Michelle Obama mbajti një fjalim prekës duke e theksuar historinë e saj, atë të një vajze afrikano-amerikane nga një lagje e klasës punëtore të Chicagos, e cila u bë zonja e parë e vendit. Ajo tha se kjo ditë nuk kishte të bënte me atë dhe bashortin e saj apo me portretet, por me vlerat amerikane. That is what this country is about. Kjo është thelpsoria në këtë vend, s'ka rëndësi gjaku, origjina apo pasuria. Ky është një vend ku të gjithë duhet të kenë një shans të barabartë. Nëse je fëmijë që merr dy autobus dhe një tren vetëm për të shkuar në shkollë, ose një nën beqare që punon në dy punë për të vënë ushqim në tavolinë, apo një emigrant që sapo vjen merr apartamentin tënd të parë, krijon një të ardhme për veten në një vend që ka ndruar. Portreti i Michelle Obamas është realizuar nga Sharon Sprang. Portreti i Barack Obamas është vepër e Robert McCurdy, i njohur për pikturat e tij fotorealiste të Dalai Lamës dhe Nelson Mandelës. Mund ta shihni se ai refuzoi të fshihte ndonjë nga flokët e mi të thinjur, refuzoi gjithashtu kërkesën time për t'i bërë veshët e mi më të vegjël. Presidenti në detyrë zakonisht fton dhe pruron portretin e paraardhësit të tij. Por tradita u thye nga presidenti Donald Trump, i cili përhapi teorinë e konspiracionit se Barack Obama nuk ishte lindur në Shtetet e Bashkuara, dhe nuk ishte të drejtë, ishte president. Shtëpia e Bardhë ka portrete që fillojnë me atë të presidentit parë, George Washington, që nga viti 1965, portretet janë financuar nga shoqata historike e shtëpisë Bardhë. Ne kemi krijuar tani një koleksion të tërë të këtyre portreteve. Por ende mungon portreti i ish-presidentit Trump, i cili u largua nga posti pa pranuar humbje në zgjedhjet e vitit 2020. Shtëpia e Bardhë nuk tha nëse presidenti Biden do të organizonte ceremoni për portretin e ish-presidentit Trump.